Një numër i madh i ish këshilltarve politik, këshilltarve komunal dhe ish zëvendës ministrave nuk e kanë deklaruar pasurinë. Në mesin e tyre emrat të njohur të cilët kanë shërbyer dhe shërbejnë në institucionet e vendit. Drejtori i Departamentit për parandalimin e korrupsionit në Agjencinë kundër korrupsionit Afrim Ataşi tha se shumë zyrtar kanë dhënë arsye pse nuk e kanë deklaruar pasurinë afatet e caktuara, por ka të tjerë që nuk kanë dhënë arsye. Ndaj këtyre të fundit, si pas ti do të merën masa. Gjithë ata që kanë pasur edhe arsyetime që se kanë bu me ku, po kanë pasur arsyetime mjekësore, kemi rastet para burgimit, kemi rastet pezullimit, po ato që i kanë dëshmu me letra, me dokumente mjekësore, arsyetohen dhe nuk mori masa ndaj tyne. Gjithë ata që nuk i kanë deklaruar me ku dhe që nuk i kanë hapur arsyetimet e duhura, sigurisht se agjencia ka paraqit dhe do të paraqet kallëzimi penal në vazhdimsi. Ndonëse ka të shumë që nuk e kanë deklaruar pasurinë, ka edhe të atill që deklarojnë rrejshëm ose manipulojnë. Si pas Erblin Hoxhës nga Levizja Fol, çështje problematike vazhdon të mbetet vërtetimi i deklarimeve të bëra. Shumë zyrtar publik në realitet i kemi pa që e jetojnë një jetë nështa luksoze dhe kanë të ardhura dhe edhe asete shumë atë mëdha si sa ato që deklarojnë, mirë po vërtetësia atyne është problem kryesor. Një numër i madh i zyrtarve kanë asete dhe jashtë Kosovës të cilat nuk i deklarojnë këto e që Kosova nuk ka momentalisht mekanizma të sukses shumë të përndjekës dhe identifikimit këtyne aseteve. Hoxha e tha se agjencia kundër korrupsionit e ka të pamundur me strukturën që ka të bëjë vërtetimin apo identifikimin se cilët zyrtar kanë deklaruar rrejshëm apo kanë manipuluar. Organizata jo qeveritare qohu më par ka bërë hulumtime lidhur me deklarimin e pasurisë. Ndaj kanë parë që agjencia kundër korrupsionit nuk ka arritur të bëjë kontrollin e plotë të deklaruesve. Sa i përket saktësisë edhe verifikimit e saj, ka shumë mangësi, agjencia bën pak punë në këtë aspekt, edhe e kanë ato që i quajnë kontrolli i plotë, që zgjedhën dikon përmes shortit të rreth 600 zyrtarë, edhe ky kontroll i plotë në kupton që duhet me u verifikuar në detaje çdo deklarim i pasurisë. Në hulumtimet që kanë bërë buletini tha se në tetë raste kanë gjetur mospërputhje mes deklarimit dhe asaj që ka qenë regjistruar. A i tha po ashtu se 30 zyrtar të lartë nga hulumtimet që kanë bërë më parë, kanë gjetur se nuk i kanë deklaruar bizneset e tyre. Si pas ti, agjencia e ka për obligim ligjor që të bëjë kontrolin para prak dhe atë të plot, por nuk bëhet mjaftueshëm në këtë aspekt.